Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Me një shuplak re në tokë, tallet ish shoku i ngushtë i Gjestit. Pas sulmit të bujshëm të Joz Markut ndaj Gjestit gjatë prajmit, nuk ka munguar një reagim edhe nga Alberati, ish miku i ngushtë i këngëtarit. Alberati, që javë më parë bëri buj në një emision me deklaratat e tij të forta ndaj Gjestit, këtë herë ka zgjedhur ironinë si mënyrë reagimi. Përmes histori në Instagram ai ka postuar një imazh ku shkruan: "Kafja e mëngjesit si shuplaka e Jozit, vetëm të kthjellon." Shprehet ai sigurisht në mënyrë ironike dhe kundra Gjestit.